Një punëtor me iniciale NV i moshës rreth 50 vjeç ka humbur sot jetën në Ferizaj derisa po punonte në vendin e punës tek projekti nën kalimit në fillim të rrugës Vëllezërit Gërvalla. Lajmin për vdekjen e tij ka konfirmuar Togeri Akim Gashi, i cili përveç moshës së viktimës nuk ka dhënë detajet e tjera. Mësohet se fillimisht është lënduar rreth orës 14 dhe është dërguar në emergjencën e Ferizaj, por në spital mjekët e kanë konstatuar vdekjen e tij. Pas ngjarjeve të rënd në vendin ku ndodhi vdekja, kanë dalë hetuesit policor dhe inspektorët e punës për të bardhur me tutje rastin. Në këtë rast, kryetaria Gimaliu ka dërguar një telegram gushtimi familjes së të ndjerit. Vdekja tragjike e punëtorit NV i punësuar në njërën nga kompanit të kontraktuar në projektin bashkimi qytetit pas lëndimeve të marra në vendin e punës në trëmditi të gjithve. Pikluse e jashtëzakonisht të rënda janë vdekjet nga lëndimet në punë, dhimbjet të cilën e ndajmë bashkë me familjen. Gushtimet të sinqerta familjes së të ndjerit, kolegëve dhe të gjithë të njohurve të tij, thuhet në telegramin e ngushëllimit të kryetarit të komunës Agimaliu.